Ja vas molim, nemojte upravo to žele da vam kažem. Da opet nas okrive. Julius të mos reagoni atak të duan që të në bëjnë fajtor. Ata e bënë këtë për të larguar barikadën, letilim të bëjnë, por askush nuk duhet të lëndohet, tha Dragiša Milović. Forcat paqëruese, duke konfirmuar plagosin e ushtarëve, dënuan ashtu për këtë akt të dhunës. Në një komunikat për opinion thuhet se operacionet e KFOR-it udhëhiqen nga parimet e përdorimit të forcës me të pak të mundshme, por KFOR-i do të kundërpërgjigjet në vetëmbrojtje nëse është e domosdoshme. KFOR-i nuk do të lejojë shkallëzimin e mëtejm të situatës dhe do të përdorë forcën e përshtatshme për të ruajtur një mjedis të qetë të sigurt, thuhet në një komunikat të KFOR-it nëpërmjet së cilës u bë thirrje të gjitha palëve që të shmangin veprimet e njëanshme, deklarata nxitëse dhe akte të dhunës. Paqëruesit thanë se operacioni sot funksionon për mirësimin e lirisë së lëvizjes jo vetëm për KFOR-in dhe organizata ndërkombëtare, por për të gjithë qytetarët e Kosovës. Në një komunikat të forcave paqëruese në cilën nënvizohet se misioni i KFOR-it është të kontribuojë mjedisit të qetë dhe të sigurt, si dhe lëvizjes së lirë për tërë popullin e Kosovës, thuhet se KFOR-i do të vazhdojë kështu fuqishëm i palikundur dhe në mënyrë të panshme në pajtim me mandatin e tij. Rrugët në verën e Kosovës të banuar me shumë i serbë u bllokuan që në korrik të vitit kaluar në shenjë kundërshtimi ndaj përpjekjeve të Prishtinës për të shtrirë autoritetin e saj në atë zonë.